Në veriun e Kosovës, dihet se ka organizata të mirë armatosura, të dirigjuara nga Beogradi zyrtar, prandaj operacioni policisë së martës së 5 gushtit është i duhur dhe duhet të pasohet me aksione të ngjashme, kanë thënë njohësit e çështjeve të sigurisë. Veriu është i armatosur deri në dhëmb, thotë ish komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Kadri Kastrati, dhe thekson se është shumë e nevojshme që këto aksione të vazhdojnë. Antarët e brigadës së Veriut janë të përgatitur në Serbinë, të trajnuar mirë, kanë strukturë organizative, kanë vijë komanduese dhe janë të gatitur në rashk të Serbisë për ndarjen e Kosovës apo ndarjen e asaj pjese të Kosove, nëse është nevoja dhe me dhunë, deklaroi Kastrati. Me 5 shtator, policia e Kosovës njoftoi përmes konferencës së jashtëzakonshme për media se ka konfiskuar sasi të mëdha të armëve dhe fishekëve, edhe të gjitha dyshohen të jenë materiali grupeve si Brigada e Veriut.